Dy ditët e fundit duke të selur zimba shaka e qërdor nga kushti për qeveri teknike, duke në zjer asin në mëngë, pikërisht ato që kërkoj disa muaj më parë, shtyre në zgjedeve parlamentare për të jafatit kushtetua si dekretuar nga presidenti në 18 qeshor. Risjelja e kërkesës duke të motivuar pikë së pari nga mos organizimi dhe mos përgatitje e Partisë demokratike për të dalë në zgjedeve parlamentare. Pavarësisht arsyeve që për ligji kërkesën e opozitës, ligjet në fuqi para shikojnë shtyre në dadës të vetëm nëse plotsohet një kushti vetëm futjen e vendit në luft brenda 3 muajve që mbeten deri në datën e votimit. Të paktën kjo është ajo që thot kushtetuta e cila sankcionon gjendjen e luftës si të vetme në arsye për të shtyrë për tej 4 viteve mandatin e skaduar të një qeverie. Neni 65 i kushtetutës spesifikon se kuvendi zgjithet gjdo 4 vjetë. Mandati i kuvendit fillon me mbledhin e partë të ti, pas të zgjithetve dhe përfundon në të njëtë në datë të të njëtë muaj të vitit të katërt nga data e mbledhjes parë. Në gjdo ras, kuvendi qëndronë dhe tyrë dherë në mbledhin e partë të kuvendit të rritë zgjithur. Edhe në një 66, a i që spesifikon për jashtimet në kjo regull, mandati i kuvendit zgjatet vetëm në rast lufte dhe për aqko sa vazhdojnë ajo. Kur kuvendi është i shpërndar, a i rrithiret vetiju. Kushtetuta nuk një asë një arsye tjetër për shtyre në zjedheve. Nga në tjetër a fati i mbajtje së zjedhe për qartë në kodin zjedhor. Në një tjet, i këti kodi për se zjedhe të përgjithshme për kuvendin apo për njësit e kjeverisjes vendore, zhvillohen një herësh në të gjithë teritorin e vendit brenda periudhës që shtrihet nga 15 marsi deri më 30 jeshor, ose nga 15 shtatori deri më 30 nëntor.